Fushata e terrorit, pushtimi i territoreve në Siri e Irak dhe organizimi i shtetë formues, pa dyshime bëjnë sot ISIS-in në syte një pjeset mirë të ekspertve, grupimin më të frikshëm terrorist të momentit, por që shteti islamik përbën një kërsenim edhe më të mathë terrorist nda i shteteve të bashkuara ase sa vet Al-Qaeda, këtë e pohoj publikisht dhe shefi i FBI-s, James Comey, në deklaratën e bërgj sidomos tek rezikshmëria e lartë që paraqesin sipas tij për pjekje rrjetet e ISIS-it për rekrutime në internet.